çka kisha desht me kërku është kontratat e shitblerjes së energjisë elektrike kryetare, nëse ka mundësi me autorizu uh, komisionin nëpërmjet koordinatorit me na kërku për 5 vitet e fundit kontratat e shitjes dhe blerjes së energjisë elektrike. E Ampera është roshile? Ta shumë, voton. Po mund të Çka ke edhe një kërkesë më falë se s'mund ta me. Po, Kontratat e shitblerjes së energjisë elektrike për 5 vitet e fundit. Unë jam jo vetëm këto data që tha deputetja Ymeri, po krejt datat, sa do që ka nevojë kërkesë nëse kena dhënë na për data më herët e tash, po mendoj që kjo duhet më diskutu edhe duhet më kërku me njënën prej mbledhjeve që do t'i mojmë në vazhdim, nëse ka nevojë le të jetë edhe pika e rendit ditës, në të diskutohet një herë, tani të kërkojnë edhe datat, jo vetëm datat që i kërkoi deputetja Ymeri, po edhe datat që neve na interesojnë është edhe më herët. Atëherë, nëse që kjo tema e kontratave shitblerjes së energjisë elektrike bashkë me anekse kërkon për juve diskutim më gjatë, ë ma shumë se javës tjetër mu kon rend dite, unë nuk besoj që keni ma shumë kohë, në fakt ju nevojitet kohë për me diskutu tutje, është kaq e thjeshtë. Sa janë ble, sa është ble energji elektrike dhe sa është shit. Sa për propozimin e zotit Ramadani dhe unë pajtona, sa për mu pe vitit 2000 me nis nuk prish punë. 2000, 2026 edhe krejt shihet pa, pavarësisht partisë edhe uh, jam dakord me deputetë të pozitës, nuk është çështje politike se kena mi pa krejt partit, sa është sa është tu dëmtu uh, buxhetin, e, në fakt xhepin e qytetarit. Unë e propozoj kryetare që javës tjetër të jetë në rend dite, edhe ju i mendoni vitet që keni me keni me uh, kërku këto kontrata shitblerjes, po në rast se ju pajtoni që sot mos me më kalu kjo pika komisioni as javës tjetër në rend dite, edhe më këshillohet që me shku veçmas, unë si deputeta, atë në rregull, unë them ka komisioni, s'ka mujt me kalu, edhe edhe pse jam zëvendës kryetare, por edhe shkoj si deputete, s'prish punë.